Syri Televizion, zoti Julian Hoxha. Juli, përshëndes. Përshëndetje, Bleti, faleminderit. Atëherë, Jul, ti je një nga të parët të cilët kanë ngritur shqetësimin për sa i përket edhe abuzimeve të cilat janë bërë me paratë taksapaguesve europian me fondet i pardë. Sigurisht, Syri Televizion e ka transmetuar të gjithë materialin dhe investigimin tënd. Ju vetë, mos marrën përgjegjësinë nga ana e qeverisë dhe tentativën për ta kaluar në heshtje duke mos dhënë as llogari, pasi e cilësojnë si një raport konfidencial. Si e shihni, a është kjo e drejtë kërsi votuesve, qofshin këta edhe Partia Socialiste, pasi do t'japin llogari qeveria edhe për votuesit e vet? Po e marrim me një anë se për votuesit e djathtë nuk i përgjigjet. Shiko, Blet, kjo për mua është më shumë se sa kaq, është unë do ta cilësoja kriminale sepse janë bllokuar rreth 130 milion euro për i parë treshin, duke përfshirë këtu edhe 33 milion euro të i parë dyshit, pra të bllokosh një shumë të madhe parash të cilat do duhet të shkonin në ndihmë të fermerëve shqiptarë, kur në një anë vetë qeveria me fondet buxhetore për vitin 2024 ka pasur një ulje të masave mbështetëse për fermerë. Dhe nga ana tjetër, heziton, ashtu si shkërkuan deputetët e opozitës dje në kuvent, pra që të diskutojë jo për raportin e Olaf në vetvete, sepse Olaf në fakt ka bërë një heptim të thelluar, e ka zbërthyer në detaje gjithë abuzimin dhe aferën e cila le të themi do duhet të trëndiste çdo qeveri tjetër në botë, por në Shqipëri skandalet nuk bëjnë problem dhe sigurisht edhe për qeverinë shqiptare nuk bëjnë problem. Pra, qeveria shqiptare e ka ulur masën mbështetëse. Dhe nga ana tjetër, heziton që të marrë masa emergjente në mënyrë të tillë që Bashkimi Evropian të jap një dritje shile, ndoshta në të ardhmen, për t'i zhbllokuar sa më shpejt këto fonde që i ka bllokuar për atë i parë treshit dhe të cilat do duhet të shkonin për Jul, më lejo të bëj avokatin e djallit në këtë moment. Qeveria shqiptare sigurisht nuk ka interes që të dënoj, mund të themi, ish ministrën e bujqësisë apo ish drejtoreshën e AZBR-s, e cila ka pasur në dorë edhe fondet e i partit. Por, edhe duke mos i bërë hetimet si që duhet për njerëzit që shkojnë përpara përgjegjësisë, por në fakt unë dua të bëj avokatin e djallit duke thënë se qeveria i ka paratë për të subvencionuar vetë fermerë shqiptar. I ka apo? Shiko, Bledi, qeveria i ka pasur gjithmonë paratë për subvencionuar fermerë shqiptar, por qeveria jo ka vendosur të ketë prioritetet tjera për koncesionet cilat nuk janë në benefit, le themi, të qytetarëve shqiptar, apo për tendera dhe të cilat të tashme dim se si e uzohet dhe ku shkojnë. Por unë po ju them që qeveria, edhe pse i ka parat për të mbështetur fermerë shqiptar, nga 100 milion euro që të duhet të jepte një vitit më parë, skema u rrut me 30%, pra shkojnë në 70 milion euro. Dhe sigurisht që jo këto 70 milion euro shkojnë në mbështetjet fermerëve, që të kuptojmë këtu, sepse duke sigurisht një shumë e madhe, por në fakt këto para shkojnë për dhe shpërndahen për letemi për halka të tjera të cilat nuk përfitojnë fermerët. Prandaj po themi që është mëse emergjente, jo vetëm duke i parë fermerin si elektorat, sepse si elektorat ne e dim si e ka trajtuar kjo qeveri dhe e dim se si ka shkuar vetëm 2 ditë para zgjedhjeve, të 2 viteve të fundit, të 2 herëve të fundit, qoftë ato lokale, me 50 litra apo qoftë parlamentare, dhe u ka dhënë pikërisht tolonat e naftës pra si skemë mbështetje. Por ne duhet ta shohim në thelb dhe këtu duhet të ndajmë dy gjëra. E para është që a intereson qeverisë shqiptare që të ketë ende një partneritet me Bashkimin Evropian, të thith fonde nga Bashkimi Evropian. Tu duhet ngrem një pyetje, pse qeveria nuk do dhe nuk merr masa, ndërkohë që ka një vit raporti, pra jemi në muajin korrik të 2024-s dhe hetimi i Olaf është mbyllur në korrik të vitit 2023. Unë atë kohë, pra një vit më parë, kisha rreth një muaj apo një muaj e pak që kisha publikuar një investigim se si abuzoheshin pikërisht fondet e fermerëve, të cilat shkonin për personat lidhur me pushtetin, shkonin për persona që kishin fuqi të madhe financiare, biznesmen të cilët nuk i shfrytëzonin asnjëherë këto fonde për interesin publik, pra për interesin e fermerëve. Dhe nga ana tjetër, sot qeveria, edhe pse ka një vit raportin, thotë jo, ne nuk e kemi raportin zyrtarisht. Ndërkohë që po Olaf ka nxjerrë së fundi edhe një komunikat për shtyp, sigurisht që tregon se si janë abuzuar këto fonde, se si ngriheshin ato skemat e famshme të konsultimit apo skemat të tjera abuzive ku persona afër qeverisë
shkonin dhe merrnin përqindjen e tyre. Se ka qenë, se ka qenë skema, nëse një infermer tenton të merrte parat, çfarë duhet të bënte që ta zbërthejmë pak çaste këtë skemë pasi jemi thuajse në fund bashkë? Shiko, skema ka qenë e pjeshtare, si çdo gjë që ka ndodhur me abuzimet në Shqipëri, duke pasur, le themi, në një farë mënyrë frikën nga Bashkimi Evropian, qeveria ngriti njerëz ose njerëz të afërt, specialistë, njohës që e ka njohur fushën e bujqësisë dhe mënyra se si përfitoheshin fondet nga Bashkimi Evropian, ngritën, krijuan studio apo agjenci apo çfarë doni quajën juve për të këshilluar fermerët se si duhet të aplikojnë. Po, studio konsulence, pra se si duhet të përfitoni fermerët e tjerë e tjerë, dhe që fermerët të shkonin, të përfitoni pikërisht parat e Bashkimit Evropian, duhet kaloni në përmjet këtyre agjencive apo studiove që kryesisht kanë qenë njerëz që ose kanë punuar në Ministrinë të Bujqësisë, ose kanë qenë njerëz që e kanë njohur fushën dhe e kanë shfrytzuar këtë maksimalisht për të përfituar nga fondet që do duhet merrin fermerët nga Bashkimi Evropian, pra nga fondet e parë. Por jo vetëm kaq, nuk është vetëm kjo skema, skema është më e gjerë, sepse parat... Parat kanë shkuar edhe për ndërtim tregjesh në përbashki, Jul, apo jo? Ne kemi të notuar në emisionin Pluk se si janë ndërtuar dhe qeveria i hap një rrugë disa bashkive, 5 bashkive ndërto Bashkisë së Tiranës, për të ngritur tregje që edhe sot e kësaj dite që ne flasim janë jo funksionale. Shkonin Bashkinë e Peçit, shkonin votonin Bashkinë e Tiranës, në Bashkinë e Vallëkundrejës, në Bashkinë e Bulqizës, në Bashkinë e Korçës, pra i keni tregjet të cilat janë ndërtuar me paratë fermerëve, janë të mbyllura. Por gjithashtu janë shumë mekanizma të tjerë ku unë e thash edhe më herët që biznesmen të fuqishëm morën fonde, morën grante nga Bashkimi Evropian deri në 1 milion euro dhe i përdorën ato për të ndërtuar bizneset e tyre private dhe jo për të shërbyer fermerëve. Dhe kjo është, le të themi, problemi i madh sot. Dhe ju e shihni vetë çdo ditë se çfarë po ndodh me bujqësinë shqiptare. E shikoni se si fermerët po derdhin qumshin rrugëve, e shikoni se fermerët po hedhin fruta perimet, po i hedhin sepse po kalben dhe nuk kanë tregje, nuk kanë mundësi që t'i shesin e tjerë e tjerë. Pra kjo është ajo që ka ndodhur, le themi, në pak fjalë, por skema është më sa abuzive dhe sigurisht, më sofistikuar është krim, edhe ky një krim intelektual që sta dumani në Kovend. Jo, do doja të shpjegoja, nëse më lejon vetëm pak. Po, vetëm pak çaste kemi, pak minuta kemi. Pak çaste. Do doja që deputetët e opozitës, Partia Demokratike, duhet që këtë çështje ta kthejnë në leitmotiv të gjithë kësaj periudhe, edhe pse jemi në prag të zgjedhjeve, le të themi, por jo vetëm kaq. Çështja e fermerëve shqiptarë dhe çështja e fondeve, abuzimeve duhet të jetë një prioritet kombëtar sepse duhet të jepet fund. Ndaj dhe sot opozita shqiptare ka një burë të mirë në dorë për të goditur të gjithë skemën korruptive që ka dëmtuar në fund të ditës interesat e qytetarëve shqiptarë. Ata që kanë humbur janë pikërisht qytetarët shqiptarë dhe fermerët shqiptarë. Ndaj unë përthirje që opozita dhe të gjithë fermerët gjithashtu që janë të prekur nga kjo, duhet të ngrihen dhe mos ta lënë me kaq këtë çështje. Ju falenderoj që ishe në Syri Digital. Faleminderit Bedi, sukses.